Një aksident i frikshëm ndodhi në Lushnje. Ky mjet i firmës që punon për rikonstruksionin e ujësjellësit të rrezikoi të prodhoi tragjedi. Duke zbritur në një rrugë të pierrët, drejtuesi i mjetit ka humbur kontrollin dhe ka dëmtuar dy shtylla tensioni dhe dy makina të parkuara aty. Fati që në rrugë nuk ka patur kombësonra, por në makina nuk ka patur njerëz, pasi do të ishte shkaktuar tragjedi. Policia ndodhi në vendngjarje dhe po punon tashmë për të zbardhur shkaqet e aksidentit. Ndërkohë, një tjetër aksident rrugor është regjistruar këtë mëngjes në Durrës. Furgoni i policisë bashkiake me 4 persona në të ka dalë nga rruga dhe si pasojë është përmbysur. Dyshohet se shkaku i këtij aksidenti është bërë lagështira në rrugë. Moherët, dy aksidente u shënuan në rrugën e qarkut të Elbasanit. Një makinë përfundoi e përmbysur në eksin Elbasan Peqin duke lënë të plagosur drejtuesit. Dy persona ndërkohë mbetën të plagosur në aksin Elbasan Librazh në një aksident ku përfshin 3 makina. Nga ekspertiza e policisë dyshohet se shkaku i këtij aksidenti është bërë lagështira në rrugë e krijuar nga rreshtet e shiut.